65 pikë Interi dhe të njëjtën gjë them për Milanin, që mund të fitojë 3 ndeshje dhe mund të bëjë një barazim dhe mund të arritë 84 pikë. Duhet shumë guxim të parashikosh se si do të përfundojë Seria A, por ky është basti i Florian Myrtajt. Qesh kur e pyesin për të bërë një renditje të dy skuadrave të Milanos që do të luftojnë për titullin. Analisti i Oversport mendon që ndeshja e prapambetur që ka Interi është shumë e rëndësishme për të përcaktuar fatet e këtij sezoni, madje thotë se të dyja skuadrat do të ndalen të paktën në një barazim. Për mendimin tim në këtë moment, me nivelin e formës dhe nivelin e ekipeve që do ndeshen, këto dy ekipe, mendoj se dy pikë me një barazim do humbin të dyja. Po fakti që Interi ka një ndeshje më shumë, mund ta shohë në avantaz dhe mund të mbyllë kampionatin në krye. Por pavarësisht se i sheh zikaltrit pak më të avantazhuar për shkak të formës dhe kalendarit, Myrtaj është i bindur që edhe Milani do të luftojë dhëm për dhëm deri në fundin e sezonit për skudeton. Sipas tij, shenjë e qartë për këtë është këmbgulja për të marrë 3 pikë ndaj Lazios. Fitimi i kësaj ndeshje është shumë e rëndësishme për Milanin, që e fitoi me zëmër deri në sekondën e fundit, futet në 3 ndeshjet më të bukura të Milanit. Dije më pëlqeu shumë, i ka pëlqeu shumë tifozave dhe tregoi që do jetë aty deri në fund të kampionatit, do luftoj me Interin në çdo mënyrë. Megjithatë, me syrin e mpret të një ish sulmuesi, ai ka dhe kritika për trajnerin Pioli, që sipas tij e djallosi me zvendësimet, sepse skuadra po luante shumë mirë dhe e dominoi kundërshtarin për shumë minuta. Në minutën 30 deri në minutën 70-80 un kam parë një super Milan. Edhe se s'më pëlqyen shumë ato ndërimet e Piolit në një far momenti se Giroud, edhe pse nuk ishte bërë një ndeshje të fortë, po bëri golin dhe po vraponte, po vraponte shumë, po ndihmonte shumë ekipin. Pash një Leao për 30 minuta, një super lojtar, që ky lojtar po të jetë konstant, të jetë mos të them 90 minuta, po të paktën 60-70 minuta në atë formë si Lozi, është i pasvendësueshëm për Milanin. Por pse Myrtaj u jep zikalterve një pikë më shumë në renditjen finale të kampionatit? Ai mendon se skuadra Inzaghit ka fatin në dorë dhe kalendarin më të lehtë në letër dhe ka rigjetur dyshen Brozovic Lautaro, që mund të jenë të rëndësishëm në këtë sprint final. Interi është favorit. Në këtë moment është favorit, çdo gjë është në dorën e Interit. Ka 5 ndeshje akoma për të lozur. 20 ditë para mendonim se ajo ndeshje prapambetur ishte një gjë jo e mirë për Interin. Në këtë moment si erdhi kampionati me pikët që po bën Interi dhe në formën që është Interi, kjo ndeshje është një gjë që mund të ndihmoj shumë Interin. Me një fitore Interi të mërkurën merr vetën e vënd të parë dhe pasaj çdo gjë varet në Interi. Interi ka një lojtar të pasvendësueshëm, e kemi thënë gjithmonë. Brozovic është një lojtar i pasvendësueshëm. Kurse Lautaro kur bën gola, kur fillon bën gola, mund të vejë edhe një muaj, dy muaj duke shënuar. Megjithatë, ai nuk i zë shumë besë kalendarit sepse thotë që Milani do të luajë ndaj skuadrave që hapen më shumë në mbrojtje dhe mund t'i ndëshkojë. Për Inzaghin ka një kritikë ashtu si për Piolin, që nuk ka gjetur një zëvendësues për Brozovicin. Prisja na ai që të gjente mënyrën, një lojtar Interi ka shumë lojtar mesur që mund të gjente atë mënyrën e saktë për ato ndeshje që do i mangonte Brozovic, ta zëvendësonte kalendari. Është më i vështirë për Milanin në letër, po themi sulla carta, është më i vështirë për Milanin, edhe pse Milani me ekipet që lozin hapur si Fiorentina, si Verona, si Sassuolo dhe si Atalanta, ekipe më të forta në ato që do takoj Interi, po kanë objektive të tjera. Gara për titullin do të zhvillohet vetëm në Milano, duke qenë se Napoli bëri vetë vrasje në humbje ndaj Empolit dhe Myrtaj thotë se trajneri Spalletti duhet të marrë përgjegjësit, sepse skuadra e tij nuk ka qenë konstante në këtë sezon. Ndoshta edhe Spalletti, si thave ai, ka fajet e tij, është ai trajneri, është ai komandanti i këtij ekipi. Por në fund na kujton të gjithëve që këtë herë nuk bëhen dot parashikime.